Ora e pas ditës mbështetet nga President Sallakis, Albi Group dhe Ujrugove. Mirë se po takohemi, të dashur miq të Klan Kosovës, pas ditët këndshme të gjithë juve që po na ndiqni. Temat e shëndetit do t'i prekim më shumë sot se sa ditëve të tjera, meqense dy musafire të radhazi do të diskutojmë për shëndetin, për atë fizik dhe mendor, një ndërlidhje të tillë do ta bëjmë pas pak. Këtu pa meje do të vi Rita Parashumti me të cilën do të flasim se sa më mirë do të bënim të kujdeseshim për veten dhe të parandalonim shumë sëmundje të jetës tonë, të cilat janë këto mundësi që ne i kemi, nuk i shfrytëzojmë në përditshmëri për të parandaluar një seri të tërë të sëmundje, shofshin ato fizike, apo edhe mendore, cilat janë këto mënyra i diskutojmë pas pak, por përveç kësaj, në ekranin pas me, do ta kemi Lorela Garulin, e cila është psikologe nga Shqipëria, jo studion aspektet të ndryshme të sjelljeve të fëmijëve, ndër të tjera, edhe vizatimet. Analizon shumë vizatimet e fëmijëve dhe ka një test shumë interesant, i cili edhe u bë viral në rrjetet sociale të vizatimit të njeriut në shi. Ka mund të kuptojmë me këtë test për fëmijët tonë, për nivelin e stresit të cilin e përjetojnë, si ballafaqohen me stresin dhe të dhëna tjera që na jap ky test, do të na shpjegoj vetë psikologja, vetëm pas pak. Të shohim në fillim gatimin e ditës së bashku me Oranën, pas ditët kanë me Oranën. Sot e kemi shumë lehtë, nuk kemi fare ngarkesë për të menduar çfarë do të gatuajmë, nëse tashmë e kemi bërë çelin e portokallit ose kemi përgatitur përzierjet për kek ose ato cake mixes që kemi përmendur javën e kaluar, do na duhet vetëm vezë dhe gjalp edhe sheqer nëse nuk e kemi shtuar tek përzierja për kek, edhe çdo gjë është gati. Furën e ngrohim 180 gradë. Gjalpin duhet ta lëmë në temperaturë ambienti. Të sigurohemi që e kemi president që është shumë i mirë dhe është i shëndetshëm dhe kemi besim në atë çka konsumojmë. Do na duhen 3 deri në 4 kokra vezë, krijon mjaftueshëm likuiditet bashkë me gjalpin për tu përzier me këto përzierjet që kemi përgatitur për kek. Nëse e shohim që veç nuk është mjaftueshëm, mund të shtojmë vetëm pak qumësht për ta bërë përzierjen më të lëngshme dhe breçelin e portokallit, nëse nuk e kemi bërë totalisht marmalat, e ndajmë në copëza të vogla, e shtojmë në përzierjen e kekut edhe e kalojmë në furrë të piqet derisa të dalë e pastër thika kur e kalojmë. Por këto dy përzierjet i kemi gatuar javën e kaluar, na ke dhënë si opsione të shpejta kur dëshirojmë kështu të gatuajmë një kek më shpejt, i kemi folur dhe i kemi të nxjerrura në faqen tonë në Instagram, megjithatë dikush mund të mos i ketë parë çka kanë brenda. Okej, kjo është një përzierje me vanilje, kjo është një përzierje që ka më shumë aromë vanilje, kjo është një përzierje me kakao. Këtu kemi miell, kakao, ka pak sheqer pluhur, ka kanell, ka karafil të bluar që shkon sigurisht shumë me portokallin, ka pak gingerfil të bluar, ka pak sod buke dhe pak pluhur pjekës për të siguruar që do fryhet keku ashtu siç duhet. Dhe kjo e njëjta gjë, vetëm se nuk ka gingerfilin dhe kanell ka pak, po nuk ka karafil, edhe ka pak më shumë aromë vanilje nga ajo që është pluhur, se ndryshe nëse do kishim ekstrakt vanilje të lëngshëm, nuk do e përgatisnim dot. Mirë, sa mirë që i kemi gati dhe gatimi bëhet më shpejt, pas pak do t'i shohim të gatuara, do t'i shijojmë edhe do t'i rispjegojmë për të gjithë ju, por një harë po i kthehemi Lorelës. Lorelën në të kaluarën kur ka qenë në Shqipëri kemi pasur rastin që ta kemi edhe këtu në studion ton, por sot ishte e pamundur që ajo të arrijë nga Shqipëria, kemi në linje në Skype dhe do të flasim për atë se sa shumë mund të kuptojmë për fëmijën tonë ose për një fëmijë me anë të vizatimeve të tyre në qoftë se dim t'i lexojmë këto vizatime. Së fundi në botën virtuale po qarkullon testi i njeriut me shi, të cilin do të na shpjegoj vetë Lorela se si me anë të këtij testi ne mund të kuptojmë sa të stresuar dhe si përballohen me stresin pikërisht. Fëmijët Lorela, përshëndetje. Pas ditët këndshme dhe mirë se vjen virtualisht në studion ton. Përshëndetje, mirë se u gjeni, jam shumë e kënaqur që jam sërish edhe virtualisht. Faleminderit shumë që jemi neve. Një test interesant i cili mori vëmendje duke pasur parasysh që prindërit gjithmonë janë kurioz të dinë më shumë për fëmijët e tyre, më shumë se sa atë që ata na interpretojnë me fjalët e tyre. Do të na shpjegosh pak a shumë këtë test?
Po, ashtu si që thatë, testi i njeriut nënshi është një test projektiv, pra është fjala për përdorimin e vizatimit për të kuptuar pak më shumë fëmijët. Normalisht, unë kam kohë që flas për këtë temë, botimi i parë ka të bëjë me interpretimin e vizatimit të fëmijëve, duke qenë një aktivitet që fëmia i qaset në formë argëtimi dhe në formë loje. Ne triturve që punojmë qoftë në klinika, por edhe në kopsht të shkollave prindërve, vizatimi na vjen shumë në ndihmë si një formë komunikimi për të kuptuar atë që fëmia ndonjëherë nuk e thot dot me fjalë, po e bën nëpërmjet vizatimit. Vizatimi njeriu në shi nuk është nga ato vizatime që fëmia e bën spontanisht, por është një vizatim që zakonisht ne ja kërkojmë, domethënë në të paktën në kontekstin klinik terapeutik, siç e përdorim. Ideja është që nëpërmjet këtij testi të kuptohet sistemi i mbrojtjeve të fëmijës, pra mekanizmat mbrojtës, të kuptohet mënyra se si ai po themi përjeton shqetësimet, streset, ankthin, situatat e gjitha stresantave, problematikat e jetës së tij. Testi është i thjeshtë. Çka kërkojnë fëmijët që të bëj? Të përgjigjësoj në mënyrë të lirë edhe të pavarur, thjesht një njeri në shi. Domethënë, sa më të lirë që ta lëm fëmijën, pa i dhënë shumë sugjerime dhe pa ndikuar në vizatimin e tij, aq më mirë është. Kështu që për këtë arsye i thuhet thjesht vizator një njeri që është në shi. Dhe fëmia ka laps, letër, gomë, ka ngjyra që mund t'i përdor dhe fillon edhe e vizaton. Por e ka përfunduar në ai e vizatimin dhe bashkë me fëmijën e shikojmë dhe i bindë disa pyetje. Se duhet kuptuar që vizatimi nuk është që është domethënë një gjë magjike në kuptimin e interpretimit të disa simboleve të pakuptimit, por ne nëpërmjet vizatimit, si terapist, plus ndërtojmë dhe një komunikim me fëmijën, ndërtojmë dhe një bisedë, kështu që gjysma e punës është vizatimi, gjysma është ajo që tregohet pas vizatimit. Por a mund ta bëjnë testin prindërit vet në shtëpitë të tyre, meqense bashkë me testin ka edhe shpjegime të tilla, si për shembull, çka do të nuk kuptonte nëse fëmia e bën qadrën e madhe ose qadrën e vogël ose nuk vizaton qadër hiç. A mund të deshifrojë një prind pak a shumë atë se si ndihet fëmiu me këto shpjegime që janë ofër testit? Unë jo më koti kam shkruar dhe gjithë shpjegimet, paka shpjegimet e përgjithshme faktikisht në postimin tim në Instagram dhe Facebook, ashtu siç u that, ai ishte një postim që mori shumë vëmendje pikërisht për faktin që është shumë praktike dhe disa prindër kanë dërguar vizatimet e fëmijëve të tyre për të interpretuar. Ajo që unë dua të them, që është shumë e rëndësishme, është që patjetër që këto janë instrumente që i vijnë në mendjen e prindërve dhe një nga arsyet e publikimit dhe shpërndarjes që ne si profesionistë bëjmë është edhe kjo. Por normalisht, ka një kufi ndarës me disa saj që prindi mund të kuptoj vetë dhe me disa saj që një profesionist mund të kuptoj. Vizatimi njeriu në mëshin përdoret në seancat e para të vizatimit bashkë me një sër vizatime të tjera. Që do të thotë, nuk është që vetëm nëpërmjet këtij vizatimi ne zbulojmë të gjithë të tërën të vërtetën, por bashkë me vizatimin njeriu, bashkë me vizatimin e femrës, vizatimin e familjes, vizatimin e shtëpisë, ne marrim informacione për fëmijën, por sigurisht që një prind për kurrëshin e tij, nëse ka dëshirë domethënë të kuptoj disa elemente të fëmijës së tij, mund ta bëj. Por kjo do mbetet në nivel kurioziteti dhe nuk mund të jetë profesionale. Ti themi disa nga aspektet që zbulon testi, si për shembull ato të cilat i keni shkruar, çka ndodh nëse fëmiu për shembull është mbuluar tërësisht me qadër ose nëse ka një shi shumë të dendur aty, cilat janë disa lexues që mund t'i mësojnë prindërit që po na shikojnë? Vizatimi ka pak element, nuk është shumë e komplikuar, është një njeri, pra që supozohet që t'jetë fëmija vetë, është një projekcion, një autoportret i tij. Shiu paraqet shiu që mund t'jetë edhe re, mund t'jetë shkreptime ose element të tjerë të mistit mirë, paraqesin zakonisht simbolizojnë vështirësitë dhe streset, problematikat njëri me fëmijës. Ndërsa sistemi mbrojtjes zakonisht paraqitet nëpërmjet çadrës, mushamave, qizmeve, po themi, tipike është qadra, është ajo më klasike, dhe më thonë dhe nërë si kriku për përfytyra një njëri në shi, e përfytyra me qadrë, po ka në rrasi që janë mushamaja. Tani, në varësi, elementi kërësorë, se si bëhet interpretimin,
është raporti midis mënyrës se si është vizatuar shiu dhe mënyrës se si është vizatuar çadra apo mbrojtjet e tjera. Që do të thotë? A janë këto në koherencë njëra me tjetrën? Pra, nëse shiu është i rrëmbyer, a ka vizatuar fëmia një çadër mjaftueshëm që e mbron atë? Domethënë, ajo që dua të them, dhe që konsiderohet e shëndetshme, si tregues i shëndetshëm në vizatim, është kur sistemi i mbrojtjes së fëmijës, pra çadra, mushamaja, kapelet ndryshme, kapuçe në radhë, janë në përputhje me atë sasi shiu dhe mënyrë shiu që fëmia ka vizatuar. Nëse për shembull fëmia nuk vizaton çadër fare, dhe vizaton një shi të rëmbyer, dhe kur e pyesim na tregon në një histori për atë vizatimin e tij, që bëhet fjalë për një njeri apo një fëmijë që nuk ka çadër, që po lagët, që po ftohet, atëherë kjo na bën të mendojmë në mënyrë analoge që kështu ndihet fëmia edhe në realitetin e vet, edhe në kontekstin e vet. Ashtu si kundër, mund të jetë edhe kundërta, pra që fëmia vizaton shumë pak shi dhe vizaton një çadër shumë të madhe. Dhe në këtë rast është e kundërta me shembullin e parë që ndash, pra, është fjala për fëmijë të cilët stepen trëmben me një vështirësi shumë të vogël, të cilët mund jenë anksioz dhe përpiqen që të kenë gjërat në kontroll dhe përpiqen që të marrin masat edhe kur situata nuk ja kërkon një gjë të tillë. Rasti ideal, zakonisht, pra që tregon një sistem mbrojtës të shëndetshëm, është kur, siç e përmenda, vizatohet një shi jo shumë i rrëmbyer, por vizatohet një çadër apo një sistem mbrojtje mjaftueshëm suportues dhe brojtës për fëmijën. Ka raste gjithashtu që fëmijët vizatojnë persona të tjerë aty, por vizatojnë një motër, një vllajë, një shok, një shoqe, një familjar, dhe kjo nuk është problematike, por na tregon zakonisht për faktin që kanë nevojë të kenë një njëri tjetër kur vjen puna për të zgjidhur problemet e tyre. Pastaj në varësi të detajit të vizatimit, në postim janë edhe elementë që janë dytësorë për të interpretuar, siç është për shembull rasti që fëmia e mohon të kemi shiun, kur nuk vizaton pinkas qadrë, sepse mund të ketë pak element me ndjemaksi apo ekshibicionizmi, dhe duke që asgjë nuk e foza, nuk e lagë, nuk e të këton. Por, dhja gjithë të pra në element të kërësor, si të të shiun, edhe qadrave të në tjetë. Lorela, të gjithë prindërit e interesuar, do të apostojmë edhe në faqen tonë në Facebook dhe Instagram, linkun ku mund të shihni detaje për testin e vizatimit të personit me shi dhe informacione se si i ka vizatuar, por duhet të ndalim edhe te stresi në veçanti i fëmijëve. Vazhdimisht në gjithë botën po raportohen numra më të lartë fëmijëve të stresuar, sidomos prej pas situatës, pas Covid. Dua të pyese si një prind mund të dalloj shenjat kryesore për ta ditur që fëmiu i ti përjeton shumë stres në baza ditore, dhe që ka të bëj si rjedhoj? Është vërtet që ka një statistikisht dhe klinikisht në hasin dhe në praktikën tonë, ka një numër të shtuar të rasteve që raportojnë në shërbime angti, një vetëm stres, se stresi në nivele, po themi, minimale apo optimale, është në nëzit për të vëpluar, por janë shtuar qartë se çrrëndime të ankthit tek fëmijët dhe tek adoleshentët. Ankthi në fakt është një problematikë shëndetit mendor që sigurisht kërkon vëmendje dhe është shumë e drejtë që ju përpiqeni ta sillni në fokus këtë gjë. Prindrit përgjithsisht mund ta kuptojnë se fëmia apo adoleshenti, pra bijt dhe bijat e tyre kanë ankth, nëse sillja e tyre ndryshon, që do thotë, qoftë fëmia fillon të mbas interes, nëse më parë ka pas më shumë interesa për gjërat caktuara dhe tani nuk ka më. Nëse humbet motivimi, nëse fillon të ketë frikra, që nuk e ka pasur, pra ndryshim në sjellje. Nëse nuk do të shkojë për shembull, refuzon të shkojë në shkollë apo refuzon të shkojë në një ambient tjetër që ka pas shkuar. Nëse është bërë më i mbyllur, më i izoluar, më i ndrojtur. Nëse refuzon të bëj detyrat e tij rutinore, detyrat e shkollës, të ushqehet, të vishet, të zgjohet mëngjes për të shkuar në shkollë. Nëse ka luhatje humori, nëse ka rasti që ankthi nuk shfaqet vetëm me sjellje po themi tërheqëse apo pasive, por ka raste që gjithashtu fëmia mund të bëhet pak më agresiv, mund të bëhet më irrituar, mund të jetë më nervoz, mund të shfaqë sjellje të një moshe më të vogël, pra sjellje agresive të tipit urinimi natën, të hajthojnë, të filloj të bajkishin gojë, të ketë prik të plej natën, të ketë makë të natën, dhe më thënë janë një sërë sjellish që të shtrira në kohë, sepse nuk të nxitohemi dhe nuk është fjala për një element që mund të jetë për një javë apo dy javë, por nëse kalon, po themi, disa kohë, po themi, një muaj të paktën, apo edhe më shumë, që fëmia ka këto ndryshime dhe ka
pra luhat emocionale, ka frikër, ka të shara, ka angst, atëherë është rasti, besoj, në varësi dhe të ashpërsisë të situatës, që prindi mund drejton një tek një profesionist. Ajo që ai mund bëjë si prind, pa tjetër që është shumë e rëndësishme, pra parë që empatia është një kuptimin, angthi është një problematika, është një problematika e tjera të shëndetit, dhe në këtë pika s'kush nuk zgjedh që këtë punë, kështu që të përpiqet ta ndihmoj fëmijën në rast parë duke qenë aty dhe duke qenë i pranishëm. Fëmijët që kanë ankth, përgjithsisht mund të kenë dhe vështirësi në terma të ndjerit të sigurt, të ndjerit të mbështetur apo të mbrojtur. Kështu që detyra kryesore e prindit në një situatë të tillë është të të jap fëmijës mesazhin si me fjalë dhe me vepra që do të jetë aty për të, do ta ndihmoj, do ta mbështes, do ta kuptoj dhe që pranim mund të ndihet i sigurt. Është shumë e rëndësishme. Këtë mesazh kaq të rëndësishëm do ta mbyllim bisedën tonë këtu Lorela. Të falenderoj përzemërsisht dhe të presim në Kosovë. E din që këtu keni shtëpi tënde. Të presim në Kosovë kurdo që të takohemi në studio. Gjithçka, shumë faleminderit. Punë të mbarë. Faleminderit që ishe bashkë me ne. Tek temat e shëndetit do të vazhdojmë të qëndrojmë edhe më tutje. Në studio po e ftojmë Rita Parash.